pikat që ndodhin stati se ndodhin për ti futesh pak në kontekst. Po. Ka të bëjë me pjesën e pagesa, jo thjesht me shpenzimet me telefon, don, me pagesat që dolën. Se don lezha çuditërisht, jo çuditërisht, por lezha Dibra, Kuksi, në bazë statistika janë në zonat më informale në Shqipëri, me Qeralafi dhe Shkodra. Dhe kanë shumë probleme me pjesën e deklarimeve të tilla. Don, janë zona informale, se janë zona të përqendruara me tregtinë e drogës, prostitucionit e shumë gjëra të tilla, don. Përfshi zonën e fushë kryese sipër. Dhe themi atë që është tani, edhe Shkodra është më keq se Lezha dhe Dibra dhe Kuksi dhe Tropoja etj etj, don. Patjetër, ti e thua, un jam këtu të dëgjoj mendimin. Faleminderit. Pra përqendrimi i industrisë, siç është, industri falç po i quhet se profesionalisht kam si ti quhet tjetër, i prostitucionit, tregtisë së drogës, tregtisë informale, armëve, gëbërasjes me pagesë drejtë tan, është reflektuar në të tilla në të tilla gjëra. Dakor? Pra, edhe në bizneset që ngrihen aty janë për shembull gjëra pa sens, komplet resorte, hotele që nuk di se nga del betoni e mermeri aty, e kupton? Dhe në fund të ditës është 6 resorte që janë rresht aty, 5 janë bosht, sepse flet ai tipi aty, ndërsa një punon me Kosovën. Dhe gjithatë ky është diskutim po tjetër. Është interesante, po du bashkangjisin këtu rënuar në. Pra ti thua që ka shumë para që qarkullon para jo ligjore, pra jo e lishme, e cila normalisht ka dhe një lloj treguesi të tillë që mund den pajisje elektronike. Jo thjesht para jo e lishme, se para jo të lishme të qarkullon Benameta e vlla, po unë them aty qarkullon para e qelbur, kriminale, e pis. Dakor? Kështu që janë dy gjëra të ndryshme, se para atë pa laj pa lishme qarkullon gjithë Shqipëria sot, se në këtë drejtëna ka detyruar shteti. Por po them, e bukur e këtyre ishte që pagat që kanë të bëjnë me pjesën meshkuj dhe femra, dhe kjo ishte gjë më interesante. Don, çuditërisht i stati publikoi gjithashtu bashkangjitë këtyre numraj që rrogat ishin si sektor kishte industria e bujqësisë, pyje dhe peshkimit, që në Lezhë, me që me orën Lezhën, se s'po marrë është të po i bjem Lezhë sot. Po pra, po. Në Lezhë, këto lloj industrish janë shumë të zhvilluara.